Rutina e njejt i shoqëroi për një muaj, por këtë të enjte, stafi mësimdhënësve në gjimnazin Sami Frashërin në Prishtinë do të vendos nëse përditshmëria tyre do të ndryshoj. Të gjithë paraqiten qëndrimin e tyre rreth thyerjes apo jo të grevës. Kur të gjithë shfaqen qëndrimin e tyre përmes votës, shumica vendosi që të vazhdoj bojkotimi i mësimit. Antarët e sindikatës gjimnazit Sami Frashëri sot kanë bajt në lidhe në ora 9 dhe vendimi i shumicës së punëtorëve të sindikatës, antarëve të sindikatës, ka qenë për vazhdim greves. Qëndrimin e tyre për grevën e shfaqen edhe punojësit e shkollës Ismail Qemali në kryeqytet. Sipas kryetarit të shoqatës sindikale në këtë shkollë Naim Bytyqi, votat këtu ishin të fshehta. Unë jam kthyr sipas propozimit të djeshëm në shkollën time dhe për me qenë gjithçka në rregull apo transparente kom organizu një improvizim të zgjedhjeve me kuti, me votat fshehta, me lista, gjithçka ka shkuar si me komisione të gjitha ato fari për kosin zgjedhjeve. Por këtu rezultatet ishin të tjera. 67% e mësimdhënësve përkrahen pezullimin e grevës. Mendim të njëjtë patën edhe mësimdhënësit e 20 shkollave në komunën e Podujevës deri në mesditë. Ndërsa sipas sindikatës së arsimit në Viti, shumica shkollave në këtë komunë kanë vendosur për ta vazhduar grevën. E varësisht se si vendosin mësimdhënësit nga gjithë Kosova, do të merret vendimi. Kështu është deklaruar Hanife Saliu nga sindikata e arsimit. Dhe si të vendosë shumica, ashtu të vendosë edhe këshillë i grevesisë bashkot. Atëherë, ato shkolla do të thotë ju ta respektojnë vullnetin e shumicës. Ndërsa të shqetësuar për vazhdimin e grevës, po shprehen prindërit. Është tmerr, tmerr, është dëshpërimi madh i fëmijëve, është shqetësimi i prindve, çfarë rezultati presim na tash, dëshpërim, shqetësim, edhe kur gjë tjetër. Një ditë më parë, Sindikata Arsimit ka propozuar që greva të pezullohet deri në janar të vitit 2023.